Shqiptarët që do të shkojnë në Kosovë dhe ata që do të hyjnë në Shqipëri do të kalojnë në pikën kufitare të Morinës pa kontrole pasaportash dhe kartash identiteti për gjatë 9 muajve të vitit. Ky rregull është i vlefshëm vetëm për shtetasit e dy vendeve dhe vjen si rezultati një marrëveshje të firmosur mes ministrit të Brendshëm Tauland Balla dhe homologut të tij Xhelal Zvelça. Balla e konsideroi marrëveshjen një kapitull të ri të marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë. Ne do të mundësojmë lehtësimin e procedurave të kalimit në pikën kufitare Morin Kukës për të gjithë periudhën 1 maj 37 dhe 1 nëntor 28 shkurt, në ndryshim nga protokollin fuqishëm që parashikonte vetëm 4 muaj. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës tha se ata po punojnë me qasjen burokraci zero mes dy vendeve. Do ecim përpara marrëveshje tjera në mënyrë që qytetarët e vendeve tona të mos ta ndijnë asnjë moment asnjë kufizim. Kjo marrëveshje jep ndihmë edhe sezonit dimëror për të përfituar nga bukuritë natyrore të Kosovës. Në 2023-shin janë regjistruar në hyrje përmes kësaj pike kalimi 1.4 milion shtetas shqiptar dhe 4.4 milion shtetas të huaj.